dha goxha fjalë në konferencë për media. Priveja, kishte gjon? Erdhe Vonesti, s'ka gjon. Qa t'kesh me pyt, pyt këto harroje që t'jap vetëm aty. Këto të sheshi. Ja, s'ka mraba këto. Por, hiq më shumë se 10 minuta më vonë, Luis Ailey lëre që u intervistua, por çka stregoi për Prive. Rrugtimi i tij nga Big Brother e tutje ishte goxha me ngjyra. Kaloi nga projekte e punë në të tjera. Tash, erdhi në Kosovë për bashkëpunime e menaxhim. E krejt çka do të ndodhë më tutje me jetën e tij e kuptojmë tash. Menoja Luizi në Prishtinë, edhe mos më pas një intervistë të shkurt, sa do të shkurt për Prive është pak e pamundur. Luizi më së erdhi në Prishtinë. Mirë si u gjeta, ndesh jam bë Je bo venda, s'po mbove. Jo, venda, jo, ashtë fal njerëzve, do me thonë njëra se si më kanë prit dhe si më presin prap. Dhe jam shumë mirë njohës, falenderues. Marë sa kam pas mundësi, kur jam në rrugë, do me thonë, kështu, mundohë me i taku të anë, mi përshnet, se e di që kanë bo shumë për mu, edhe vazhdojnë e bojnë prap. Kështu që pse jo, më bojnë mundi të avonë si shpitemë. Mas një kohë që u kry Big Brother për këthesh në Prishtinë, që shpot presin, na pendjenat ngrëtësin si herën e parë kur ju arë për promovim filmit, on kujtohet. Jo, realisht është e njëtë atë gjë. Thjesht kur vjen kështu, kur jam, si jam vetëm, do me thonë që vi për diçka, njerëzit janë pak ma, se kur vim që vim për një event për shemë në kështu, alla ato karikohen me dhe vin grumull, por është e njëta dashnia, e njëta respekt, dhe me thanë foto, a Luizi, a Lui, Luani, Mreti. Luiz, që të tashet utje jenë në menagjimin e jetë njërit. E kena që atje dikom për masë, po në akëshyre për shëndesim. Qysh po dogë, qysh po pretë këtë risi që është tuar në jetën tuan, dhe qka po pretë prej këti menagjimi e? Gjo, të jesh, dhe me thanë, të jesh, të kesh, për shemëll, idhuj disa këntar, si që i këntan, dhe të kesh dëshirë ose andra të jesh një studio të bësh muzikë të mirë, dhe të vinë dita që të realizohen tana që jo thjesht dita kosh, por t'i është pjesë e saj, pra të bësh këngë me Qelik Lipen, të bësh bashkëpunime me Getin, me Ledrin, me DJ Gimi Jo, me Rmal Fizullon, me Elvanen, me Dafinen, gjitha që janë do me thangë, dhe ashtë disë... Ana i zbulove që të naj një që nuk e dina? Po, nuk e dina. Tëni, unë po flasë këto që dihen, që kanë kry, si që është kënga me Getin që delë të Shqipër 2-3 ditë më ndalin, sot bile kemi shku me pa si është bërë klipi, me Intermedien. Është tjetra me DJ Gimin, me Lindin që edhe jo kam marru. është tjetra me Ermalin, Fizullahon, edhe me DJ Gimin jo. është tjetër që e kam vetë me DJ Gimin e tjetër. Pa janë bëtë gjitha, dhe me thonë, unë i falenërit quna që më besun, se edhe për këto është një loj rezikot, po thonë antojza, se varet mund dështosh. Adin, po me sa kam një, me sa kam pa, me jetë mija, nuk ka se ka dështu kush. A je i pa menaxhu shumë, kështu? Jo, për saj përket, jo, i pa menaxhu shumë, jo. Sepse aty nuk është se po bëjmë, aty kur him me punu. Nuk ka se him me ba pytje kritika njëri tjetit, pra jam i menaxhu dhe jam shumë korekt. Për ndryshe për këtyre tri bashkëpunimeve që veç i përmendë, cilën e kitë ma favorite? Favorite? Tani favorite, unë të trija, dhe në tërë trija kam marë maksimumin tëmë, në të trija për kushtimin dhe thana, si që kam marë bashkëpunëtorët, tani është ndorë të publikut, se cila do, si i thonjë, do i dhezi më shumë. Cila me ndonë që do dhezi më shumë? Të trija. Okej. Efekti Luiz, apo efekti bashkëpunimet me artisat dhe tjerë? Efekti asaj, ides që njerëzit e kanë tregu dhe mësë që thjeshtë, i bëhet qefi që thonë, ma në fund, ashtu bëhet që ka pas qefi gjithmonë, dhe më thonë. Edhe më shojnë me sy pozitive kështu. Gjë e mirë. Për ndryshe sot e pa në postimin që jesh këputur për fundimisht nga Top Channel, dy fjalë për rrugtimin të një vjeqar me ta. Ka qenë shumë e vështirë dhe jam falenderues, sepse kanë arrit me majt në kontrol, sepse është diçka shumë e madhe, ta përballosh vetëm. Po falë stafi tyne, me kanë majt në menaxhim, me kanë majt në kontrol, po thona, më kanë mërojt shumë, sepse sa me lërë që të gjithesh në këtë rrugë, ti edin që edhe armiqë të bëhen edhe më të mlej, armiqë, po them konkurenca, që e si dur se armiqë është fjale male, dhe janë mundu me mërujt dhe me majt, dhe për këte janë falenderues, ishte një eksperiencë, për herë të parë ishte edhe për Top Channel-in, për herë të parë edhe për mu, kuptohet, dhe besoj se ja dolë me mirë, sepse unë pata shumë benefite, si që është edhe kryesori i filmit, shumë që pat një sukses shumë të malë, dhe besoj do jemi prep në bashkëpunime, jonë me kontrat, për mund të jemi për filmin, mund të jemi për gjitha. Apo ta merë mandja që të rrugtimin e filmit me vazhdu, gjatë e gjatë, se... Se di, nuk e di, nuk e di, po...
s'dihet prej jetë mire. Jo, s'ka lidhe, nuk ka lidhe jo pjesë. Thjesht me jetë mire jam të pjesa muzikës, do me thane, koncerteve, këto. Po, besoj se po, do ketë dysh, do ketë tresh. Për ndryshe, e përmend edhe ma herët në konferencë që ka një dallim të Luizit para Big Brother dhe pas Big Brother. A e ka një rol të i për të rëndësishëm Top Channel dhe krejt projekte që i ke bo me ta për këtë zhvillim? Absolutisht që po, ato me hapen derën mu, me la një mundësi të artë të cilën në në shpërdzova dhe ja rrita, ja dola, pra ishte si tu që njëna dorë lanë tjetërën, të dyja lanë facet. Tani, ato kanë pas benefitet e tyre, unë kam pas të mija. Me njëri tjetërin, ecëm, fitum të dy, si pas atë sa fitum, tani jemi ndarë, po kjo zdo të që jemi ndarë, se nuk jemi më, absolutisht, nuk kam një mardhanje, jashtë zakoni shumë të mirë me dy motrat, si me Lorin, si me Saren, ashtu me Ledionin, ashtu edhe me nanën e tyre, kështu që e kam derin hapë gjithmonë për qa do më thonë, për bashkëpunim, për mështetje, për gjithka. Po shmimit të madhë, Luizin nga Big Brother fitoi edhe dashurin. Ndonë se me gogja lojka nga vajza që i mori zemrën e madje edhe mendjen. Të trashgon! Të trashgine! E kur vazhdimisht kishte zëra që e vënin në më dyshje vërtetësinë e lidhjes së çiftit Luiz Chiara, ata erdhen me lajmin se po bëhen prindër. E krahas të rejave që po i ndodhin, ajo më e veçanta i erdhi më 30 prill, ku Luizi dhe Chiara u bën prindër të një vajze. E pagëzuan me Luna Marie Ailey. E veç dy javë pas lindjes, Luizi si baba ka shumë për të treguar. Për ndryshe shumë të rja rrath Luizit kohëve të fundit, po një reje specifike edhe ma e veçanta është që e bo prind, një bebosh. Aja është kryesorja, se unë thjesht vetëm kur, tani gjdo veprim që e marrë ose vendim, thjesht e ke marrë telefonin, shof vajzen dhe edin më banë me kanë shumë maj matën, shumë maj kujdeshëm, nuk jam ashtu uhu si u lëshosha direkt, sepse të shmenoj herë tri, mendoj për veti, për Kjarën dhe për Lunën. Kjara, qësh është, qësh pa e menagjën këtë të rinë e të qenit nën, për hirë të parë? Si gjithë, kë fëmija i parë, të duket sikur gjithë shka që po e bëjmë gabim, sepse si bebe të forësit ajo vetëm qanë të nënkohen, dhe njëna duket se jena të e ba keqë, ose diçka, por është diçka normale, dhe më thonë këshu janë gjithë, por besoj se dhe ja dali mas mirët, se kena dhe mështetjen e familjeve, të dy këshu që kena nana që nga rrimi i kokë, jo bëhet që, jo ndrohet që. Pak ko u bo prej bebet, prej qësaj që u bo, kujna pinë gjanë, ma tepër, vajza? Mu pa, apo si natyre? Mu pa, për të është shumë e vogël me cilësut e shetin. Unë kam qef me thani, kanë gjak kjarës, po e kuptu të vetë. A kisef kjarës ma mira? Ma mirë, hajtë e kuptu të vetë. Po si karakter? Apo qanë shumë? Si karakter, të shë uroj me shpirt më gjajnë mu, i thash si natyre. Më tha kjara, bile më tha, po pëse me gjau ty, i thash, ti ke ka një mrapshta. I thash, po të gjau ty, përfundon me një si puna jeme, i thash, që që ma mirë më gjajnë mu. Se e zgjallë të mirë, i thash, si të kam zgjallë të ty. Uroj që shumë shpoj këna me të pasat dhe në Tiran bashkë me Kjarën edhe bashkë me Bibin në një intervjist tjetër për Bibin. Dovim, shumë falem ne, shumë falem dhe e gjithë. Se kujtin gjam Bibin, mbetet të shijet me kalimin e kohës. Ajo për qëfar ne urojmë, është që Luna Marie të rritet me prinder. Kjarës e Luizit vetëm dashurin në rritje.